Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Pas shumë kohësh, ne. Pas shumë kohësh, ja ku jemi përsëri. Për bëjmë një trip të radhës. Yes. Kemi duke shkuar në Dibër. Për momentin nuk kemi nisur akoma, por po shkojmë tek autobusi për të bërë shkuar grupit. Kjo është Darisa e parë që po bëjmë për tutim. Unë marrë një kafe se kisha në shumë nevojë se në kumë nuk jam zhuar. Në kosë në në këtu. Në të këtu. Që në duke fitë në gjurë. Skena më opja kena në të funë. Fatorinë në lejë për jashtë. Se në hapite. Me që se s'ka marrë lejë të të presim. Një mangë. Në këtë vendin ku kemi ndaluar, që ka një pik shumë e rëndësishme e historisë, Skënderbeu këtu pas ka fituar një nga betejat më të përgjakshme, këtu quhen fushat e Vakaj. Unë kam ndaluar shpesht dhe nuk e dija që ekziston të këtë gjë. Shkopje. Më vërteke? Ma e patë. Qa tua? Se dija? Jemi në një nga qytetet e mia të preferuara të Shqipëris. Tuk e qytetori, unë kësha ko gjithë kësha arë, pas kanë rregulluar dhe që ka shumë bukur dhe to pemët kanë qelur tani këtu dhe kanë bërë akoma më të rrezikshme. Herën e fundit kur isha unë ishte gjithë ambulluar me dvor. Tani do shkojmë të pimë një kafe, do marrim disa gjëra në market, edhe do nisemi për tek kampi i Lapinotit. Interesant këtë lokali këtu, që do mos banjo e brome. Që kështë banjo? Banjo ishte sikur ishen ato banjo të Amsterdamit, me dritat kuqe, blu. Do thonë, të bim të një imaginat e bukur aty. Duhet një shëshëru së buqe. Po, vaj. Më falë pa më si qesh. Ja ku jemi? Jemi të emocionuar të dy. Po, jemi shumë të emocionuar. Pas shumë kohësh, ne po bëjmë një trip përsëri që bashk. Është vetëm fillimi dhe po shikojmë një natyrë super të bukur. Ne e la makinën aty pak më parë dhe tani është rruga në këmbë. Është relativisht një orë deri tek kampi. Një orë e 20 minuta. Unë kam ardhur, kam shumë disa herë tek kampi i Flutrave. Nuk është fare i vështirë, mund ta bëjnë edhe fëmijët. Mi po dhe ju soja që të bënit shumë kujdes gjatë shtegut, sepse në gjithë se koha është shumë ngrohtë, ka djelë, në nuk e gjerë plinë, që që duhet regojnë në shumë kujdes shumë. Si sa e mige? Tuze! Që që e mi që ka kjo, më ka bo beba kjo? Kujdes. Hajde, Gjime. Tu luqa. Që që e mige? Pojqime. Kuj ke bebat? Tu ka qanë shishë... Po dhe tur ku kje. Ok. Ka që bërë për gjo. Thjesht ka qenë familje thjesht që jetonte apo ka pas ndë një funksion tjetër? Ti nuk ka pas bërë gjithë në këtë. Ka pas qenë në futin mrejnë, që jenë ca birë aty, që luftohat. Për këtu më sëmi gjush, atje mrejnë atë vetë, ka duhet. Ka pas gjithë anë. Nga të shkënë, Sona? Kemi këtej.
persona, po tu se kemi bërë ndoshta 15 minuta rrugë deri tani. Dhe me thënë drejtë nuk ka të shar, po më pëlqen jashtëzakonisht. Është tek jo i ngushtë, por shtek relativisht i gjerë dhe ecën në mënyrë komode. Prandaj e thash edhe më përpara që është shtek shumë të bëhet edhe nga fëmijët. Nuk është as pak e vështirë, u fis gjatë një orë, por që një orë ecje në natyrë, një orë gjysë është nëse mjaftueshëm, edhe nuk është të lodhshme. Që mjaftoni të keni ujë me vete mjaftueshëm, këpucë me qafë, pantallona gjata që mos rrezikon nga zhërprind. Ku mendon se do kalon? Ti sipër. Këtu është një nga panoramat, besoj nga më të bukat, por unë për shijoj shumë është fantastike. Ajo gryga e marit atje, me atë lumin që rrie dhe ashtu qep, është vërtet shumë poetike gjitha. Edhe drini zi që në shëshëran. Me në thëmë drejtën është shumë vabë dhe me zi presë jemi aty në brekë se do i të bëj një zhytje që ta maj men. Të mendosh që kjo zhurma e lumin në shëshëron natën kur të flim të qadra, sëse kemi shumë afër tendeve. Ah, oh, qa mrekullie. Me zi presë ta bëhet të gjumin. Ciao. Marshojmë të fort edhe të palodhshëm. Si Inter. Bravo, Forza Inter. Jo, Forza Barcelona, qa Inter. Gjema fantastike këti shtekut është që nërin kra ke lumin dhe lumin të freskon, tjep energji. Dhe nga krau tjetër ke malin, ke këto pemët që kryojnë hije në këtë shtek dhe mbi gjitha merë dhe oksigen me ndo pak me sa fuqi e bën këtë shtegun edhe me sa entuziazm dhe dëshirë. Nuk ka një moment që tu ashtë au lo dhe do pushoj tani, por vetëm ecën, ecën me një ritëm që nuk ndalësh. Për ju që se keni bërë, ju asigjurë të atë bënë sepse do më merë një knajtësi shumë veçantë. Knajtësha, kështë e mërmalli për këtë shtyshe. Bravo! Po ja fremi gudja kampit edhe por më me... A, erdhëm, po, po shikoj urën që është bërë. Hajde, hajde! Wow! Ndërkohë atje të quna dhe ndukohë hedhur nga ura për një freskim. Qeka vërtet një vënd shumë i bugur, shumë interesant, i vendosur në një bendim, ka është bugur dhe shita apër është dhe lumi. Gjithë shka duket mrekulli, nuk e ditë do më thonë. E shikon që nuk është për njeve. Një ditë nuk do më dilte që mund të knashëm, por që do kemi mundësi të vizitojmë për sëri. Me outingun dhe gjithë të barë. Ajde, suksese. Sezon barë edhe për ju. Faleminderit. Njerëzit që kanë ardhur këtu janë rehatuar në provendet e tyre për kaca, janë duke shijuar me ndonjë bisedë, me ndonjë gotllad, ndoshta me ndonjë ushqim të traditës, çfarë ofron vetë ky vend këtu. Dhe them vërtetën është magji. Ha, po ku po shkon? Po shijoj pamjen. Ah, po shijon pamjen, ah, pamje bukur, eh? Shumë.
E tani ça mendon ti, do bëjmë një jumping në ujë? Patjetër që po, po jo nga ura, se unë nuk hidhem dot. Jo nga ura, se nuk jemi kaq specialist. U alëm dibranëve këtë pjesë. Nëse do të thotë dibranë, po duhet bësh çik më dibranë. Më dibranë, do ta provoj, po kam frikë sepse është edhe i rëmbyshëm ujë aty poshtë. Po. Po që do tentoj. Tani është ora 6, ne jemi këtu te kampi, një pjesë njerëzve po pushojnë, një pjesë po gatuan për darkën. Ne bëm një kredhje në lum, undruam, po thahemi. Jemi duke bërë shtegun për të shkuar te Livadi i Fluturave. Është një nga panoramat më të bukura që ka zona e Dusnis. Pamja ka përqen super e bukur, e rrethuar me male. Do ta shikoni vet. Herën e kaluar ne e bëm shtegun në kuaj. Edhe ne po, edhe ne shkojmë në kal, normalisht nuk e ndiem shumë. Super shteg, tani filloj pjersira. Do jeni më qep, më komod. Grupi! Me të ndritëm pak e lotshme. Sepse ishim edhe atu të kampe aty poshë, do shto për një 2-3 horë. Oh! Ej! Prit sepse duhet presim grupin sepse janë shumë brapa. Tu shtegu është bërë pak më qungull. Tori ka lushë në gjithësi. Do jo këshulluja mas dita bënë si që për e bëjë në të orë. Sepse gjatë verës tu, ose gjatë para ditës, ose mes ditë, nëse ju ze, do i thoja që mos ta merrni për sipër, sepse do të jetë shumë vap dhe këto gjethe që ju prekin për trup do t'ju hajnë, sigurisht do t'jeni më ngjata, ndryshe do keni shumë probleme me kruajtjen. Tëri, por jam duke pushuar gjithësi, erdhi momenti që të shtrihem pak.
Mendojmë që pam një super livada të lartë, a? Livadi i Futrave që do ofron një panoramë shumë bukur të maleve. Edhe një perëndim që s'duhet humbur. Ajo ishte magji tjetër pasi. Okej, okay, tani na kanë bërë që ne të konsumojmë darkën, po do bëjmë edhe një pause tjetër dhe shiteni pranë zjarrit. Tani mas gjithë asaj zbritje e meriton një lëkundje kështu nani nani këtu. Falendaj gjithëve sot zyrtarisht është hapja e re e këtij viti. Edhe është kënaqësi që u hap me klientët të suportuan vitin e shkuar. Vitin e shkuar e kemi hap me 11 korrik, por që ishte vit pandemie dhe për shkak që u bllokua gjithë bota edhe ne nuk është se patëm në punë të madhe. Thjesht 3-4 grupe, 2 shoqërore dhe 2 agjenci. Kurse nga sot starton një vizion dhe një mision i ri për kampingun e futura. Sot është dita 2 dhe është ora 9:30, diçka e tillë. Pasi kemi konsumuar mëngjesin që ishte fantastik, çdo gjë bio, çdo gjë e zonës. Ne tani do bëjmë kanionin e Futrave. Kanioni është goxha i gjatë, por ne nuk e mbulojmë dot të gjithën sot. Do bëjmë deri diku, deri në gjysëm. Edhe aty ka disa vaska, vaska komunitarësh, është shumë bukur, është edhe vaska e Sonit. Shishi. Po. Po pse vetëm e Sonit? Do të vë vaska ime, do vendosim me ty. Do vendosim edhe një vask për ty. Sigurisht. Le të shijojmë vaskat që do shkojmë në kanion. Është kanioni vështirë, nuk është ato vajtë. Dhe ta nuk një rështirë nga disa herë. Kanioni nuk është i vështirë, vetëm se gurët janë pak të rëshqipshëm, por në që se janë sandalet e outdoorit, të përshtashme, në nga gjithë që ti mund kutër është dhe i fësh në ujë dhe së shpërbjën fare. Thank you.
Edhe ja ku erdhëm. Kemi shumë afër fundit të kanionit, gjetemi bask shumë interesante që do t'ia japim emrin bask Karimit. Më pëlqen shumë, është shumë interesante, është vëllçël, është mirë, është tamam për ta shijuar. Duker si Peter Pan. I vogël është, është elmues? Ti është më elmues që ekziston. A do e shohim atë gurin? Kjo është pika finale e tripit ton të radhës. Kemi bërë pothuajse gjithë atë grykën aty, siç e patë edhe më parë. Dhe kemi kaluar tek kanali Vaditës dhe na ka sjellë këtu tek ky gur. Ktu do ta mbyllim edhe për sot dhe ju them që ky trip ka qenë i jashtëzakonshëm për disa gjëra. Kaluam situatë vështira, pak më parë siç e patë ne kavëm të një gjarpër, ishte në prek dhe është një nga gjarprit më elbumës që ka kjo zonë këtu. Por edhe në territorin shqiptar. Kështu që bëni kujdes gjithmonë kur esni në shtigje të tilla, sepse nëse je larg vendodhe dhe të pickoni gjarpër, është shumë vështirë të shkosh të gjesh një ambulancë të mjekohesh. Okej, ju falenderoj për të gjitha dhe shihemi javën që vjen. Hey!